Transmetohet nga Ebu Umame se pejgamberi alayhi salam ka thënë: "Lexojë në Kur'anin, sepse ditën e gjykimit ai do të mëshirojë dhe do të kërkojë mëshirë për shokët e tij, pra për ata që e kanë lexuar atë." Ramazanin e quajnë edhe muaj i Kur'anit, ndërsa për leximin e tij ka urdhëra e porositë të shumta në Kur'anin fisnik. Ndërto është të citati: "Ata që lexojnë librin e Allahut, falin namazin dhe nga begatit që ne u kemi dhën japin fshehtas e haptas, ata shpresojnë një fitim që kur nuk u humbet." Ky lexim është mirë të bëhet në çdo kohë të vitit, por në muajin e Ramazanit ka vlerë më të madhe. Dhe kjo për arsye se edhe profeti Muhammed alayhi salam gjatë këtij muaji i kushtonte rëndësi të veçantë leximit të tij. Në këtë muaj ndodhi një mrekulli. Engjëlli Xhebraili alayhi salam duhet të vinte për t'i përcjellë të dashurit të Zotit Muhammedit Mustafait alayhi salam shpalljen e fundit, atë dritë hyjnore që do të ndriçonte rrugën njerëzve të devotshëm deri në ditën e gjykimit. Për këtë, në surën Bekare, vargu 185 thuhet: "Muaj i Ramazanit është ai në të cilën filloi të shpallet Kurani, që është udhërrëfyes për njerëzit, sqarues i rrugës së drejtë dhe dallues i së vërtetës nga gënjeshtra." Momentin e zbritjes së Kuranit e shpjegon më së miri Aisha, Zoti qoftë i kënaqur me të, në një transmetim të saj ku thuhet: "E para që i erdhi profetit Muhammed a.s. nga shpallja, ishin ëndra të mira, të vërteta në gjumë, kështu që nuk ndodhte që ai të shihte ëndra e të mos i dilni se agimi i mëngjesit. Pastaj filloi të pëlqej vetmia, të shkonte diku e të rinte vetëm. Kështu filloi të rinte ne të tëra në shpellën Hira, duke u lutur dhe pa u kthyer në familje. Ai përgatitej për këtë. Pastaj kthehej te Hatixha e furnizoi sërish me ushqim, derisa i erdhi e vërteta e ai duke qenë në shpellën Hira në afërsi të Mekës, kur i erdhi engjëlli e i tha: "Lexo." Ai tha: "Nuk di të lexoj." Pra i erdhi shpallja e fundit hyjnore, në të cilën thuhet: "Falënderimi i takon vetëm Allahut, që ja shpalli robit të vet librin dhe në të nuk lejoi ndonjë kundërthënie." Ndërsa në një thënie që transmeton Tirmidhiu, thuhet se Aliu, Zoti qoftë i kënaqur me të, ka thënë: "E kam dëgjuar profetin Muhammed alayhi salam të thotë: Do të ketë sprova një ditë." E unë i thash: "Cila do të jetë rrugdalja nga ato, o i dërguari i Allahut?" Ai tha: "Libri i Zotit në të ka të dhëna për atë që kanë kaluar para jush dhe lajme për ata që do të vinë pas jush, si dhe gjykime për ato që ju keni mes vete. Në të është mëshira, nuk ka shaka në të. Ata me ndjemdhenjë që do të lënë atë do t'i dënoj Zoti, kurse të tjerë që do të kërkojnë të drejtohen nga diçka tjetër veç ti, Zoti ka për t'i përulur. Ai është lidhja më e fortë e Zotit, lutja me mençur dhe rruga me drejt. Kurani është ai për i të cilit nuk ngopen dietarët dhe nuk përfundojnë çudit e tij. Është ai që i bëri gjindët të thonë kur e dëgjuan: "Vërtet, ne dëgjuam një Kuran që mahnite që udhëzon në të vërtetën." Ata që flet me të do ta besojnë të gjithë për atë që thotë. Ai që punon me të do të shpërblehet, dhe ai që gjykon duke u mbështetur në ligjet e tij ka gjykuar drejt. Ramazani të nderuar dëgjues është muaj i lutjeve. Allahu i madhruar është gjithmonë afër robërve të vet dhe u përgjigjet atyre në çfarëdo kohë që ata e lutin, sidomos në muajin e Ramazanit, kur dyert e xhenetit janë fare të hapura. Por si për çdo gjë tjetër, ashtu edhe për t'u lutur Zotit, ka rregulla që duhen mbajtur parasysh dhe duhen respektuar. Ndërto përmendim: të zgjidhet koha e përshtatshme, sikurse janë në kohën e syfyrit, në fund të namazit, në mes ezanit dhe ikametit, para faljes, ditën e premte, në kohën e iftarit, e të tjera si këto. Gjithashtu duhet zgjedhur vendi më i përshtatshëm, si që janë xhamit, nëse ka dikush mundësi, xhamia e Mekës, xhamia e Qabes, pra, e Medinës, e Kudsit, e të tjera. Gjithashtu duhet pas parasysh gjendja e atij që bën lutjen, si për shembull ku lutet ai që është mysafir, sepse lutja e tij pranohet. Babai e nëna që luten për fëmijën e tyre, ai që është agjërueshëm në çast të lufte, nëse i bëhet dikujt pa drejtësi, pra i pranohet gjithashtu lutja.
Transmetohet se Musaj alayhis salam, I cili kaloi pranë një njeriu që po I lutej Zotit të lartë madhërisëm dhe tha: O Zoti im, sikur ta kisha un atë që po të kërkon ky njeri, un do t'ja jepja. Allahu I madhëruar I tha: Un jam më I mëshirshëm ndaj ti sesa ti. Por ai, edhe pse po më lutet, zemrën e ka diku tjetër. Musaj alayhis salam e lajmëroi njeriu për këtë. Ky I fundit e kuptoi të metën që kishte dhe filloi të lutej Zotit me përkushtim dhe me zemër. Atëherë Zoti ja pranoi lutjen. Për këtë, edhe profeti Muhammed alayhis salam shprehet: Lutjuni Allahu duke qenë të bindur se ai do t'ju përgjigjet, dhe ta dini se Allahu nuk I përgjigjet lutjes që I bëhet nga një zemër e hutuar dhe jo serioze. Ai që I lutet Zotit duhet të ketë parasysh llojet e lutjeve. Dhe të respektoj mënyrën e të luturit, tjetë me abdes, pra I pastër, të kthehet në drejtim të kiblës, të qabës, të ngrej duart lartë, të përsëris lutjet nga tri herë, të zgjedh lutjet që ka bërë edhe profeti Muhammed, të lutet Allahut me 99 emrat e tij, të mos lutet për t'i bërë keq dikujt, e të tjera. Nuk është mirë që lutja të zgjatet tepër, për shembull të thotë, O Zot, mëshiro babën tim, nënën tim, gjyshin, stërgjyshin, ose të numëroj me radhë vëllezërit dhe motrat ose shokët e dashamirët, kur ka mundësi të thotë për shembull, O Zot, na mëshiro ne vëllezërit tan, të afërmit tan, të dashurit tan, e kështu me radhë, pra duke I përfshirë të gjithë në lutjen e tij. Por edhe nëse përmend të gjithë dashurit e tij, kjo nuk prish punë sepse edhe për këtë ka argumente në traditën e profetit Muhammed alayhi salam. Nuk është mirë gjithashtu të ngrihet tepër zëri gjatë lutjes. Madje nëse lutesh për veten dhe I vetmuar, preferohet ta bësh këtë në heshtje. Në surën Merjem, citatin 2 dhe 3, Allahu I madhëruar thotë: "Ky është përkujtim mëshirues I Zotit tënd për Zekerian, kur ai lut Zotit të vet me një zë të ulët." Po ashtu të nderuar dëgjues duhet të kemi parasysh se gjatë lutjes duhet largohemi nga gjërat të cilat bëhen shkak që të mos pranohet lutja jon, si ushqimi haram, qofkë nga kamata, mashtrimi, shitja e sendeve duke bërë betë rrejshme, pra duke gënyer, ngrënë nga pasuria jetim dhe etë tjerë. Për kitazi me këtë, profeti Muhammed a.s. thot, lutja e njeriu që bën dhe edhe rrugë dhe lodhet për të bërë lutje, I cili zgjat duar drejt qiellit dhe thot, o Zot, o Zot. Ndërsa ajo që ka ngrënë është haram e ndaluar, ajo që ka pirë është haram, dhe ajo që ka veshur është e tillë. Pra ai është furnizuar me haram, me të gjëra të ndaluara. Dhe për këtë profeti Muhammed alayhis salam, duke folur për këtë njeri, thotë: "E si ti përgjigjet vallë Zoti atij njeriu kur është në këtë gjendje?" Të nderuar dëgjues, lutim Zotin e madhërisëm të jemi prej atyre të cilët ushqehemi, vishemi me gjëra të lejuara, të jemi sa më afër ti. Përfundimisht ju falenderoj për vëmendjen, mirë dëgjofshim.